Dhe me ishte familia jon, jemi kthyer kështu tek intervista jon e tretë, por që përmbesim në temën e njëjtë. Po. E tham që do të flasim dhe do të ashjellojmë nga të gjitha aspektet obezitetin, një shqetësim, siç e quajti shëndritin fillim, smundja e shekullit, që po ndodh fatkeqësisht edhe në vendin ton, dikur ka pas prirje të mëdha Amerika dhe vende të tjera, por nuk jemi mirë as në vendin ton, nëse shkojmë në shkolla, në vizita rutinore nga shtëpitë e shëndetit që bën, ka shumë rekomandime të mjekve që shkruan prindërve që duhet kënë kujdes me fëmijet në mbipesh. Por, si që diskutuam në pjesën para pra, kem për anën shëndesore, dietologën, nutricionistën, doktoreshën Durata, tash jemi këthyër tek psikologja, cilë tash më në studio, i Belinda Lili, mirë se erdhe. Shumë kënaqësi me të pash në studio. Faleminderit për ftesën, kënaqësia është e imja, njerit edhe përgjithësi me diskutu për temat shëndetit mendohen. Po, sidomos kur jemi tek fëmijët, sepse është një përgjithësi e madhe, sepse rekomandohen prindrit dhe ata e kanë përgjithësin dhe rolin kësh tek fëmijët. Do më një përgjithësi e dy fish, sepse dy gjenerata po i përcjellin dhe nëse i këshillojmë gabimisht, do të ishte një dëm i madh. Kur jemi tek mbipesha dhe obeziteti, fillimisht duhet punojmë shumë me prindrit e pastaj që ata prind punojnë me fëmijët e tyre, sepse disa jo nga dëshira, disa nga dinamizmi, por fatkeqësisht në shkolla kemi shumë fëmijë me mbipesh. Po, në fakt, tani më në një farë mënyre edhe sikur po habituohet si sjellje keq ushqyerja, pavarësisht faktit që ka shumë publikime, që ka shumë statistika, që ka shumë kërkime që po bëhen këtë drejtim, dhe po e them me keqardhje dhe në një farë mënyre ndjej dhëmbje për shembull se ky problem nuk është problem që nuk është diskutu, nuk është problem që nuk e kemi pa, se deri para dekadës të fundit për shembull e ke pas të vështirë me gjetë fëmijë që janë mbipesh. Ndërsa obeziteti ka qenë shumë i rrallë dhe ka qenë i përcjellë me ndonjë smundje ose trashëgimi në rrethona pak më specifike, po themi. Mirë po, tani, sidomos vitet e fundit, sidomos pas ndoshta edhe pas pandemisë, se jemi fokusu ma shumë të shëndetit e pjesa e mirëqenjes, sincerisht është alarm, edhe është alarm shumë serioz. Jo vetëm në kuptimin e shëndetit, por edhe pjesën e shëndetit mendor, sepse depresioni është smundja që është më së shumti nga studimet shkencore po referohen korelative me pjesën e obezitetit. Kështu që imagjinoni me rrit fëmijë e cili potencialisht ka kriza depresive, ka edhe problemin e obezitetit. Me problemin e obezitetit vin edhe një mëri tjetër e problemeve, përveç problemeve emocionale. Kështu që na mandej kemi me pas një rast, po them, potencial klinik shumë të vështirë me trajtu prej të gjitha sferave të pjesës klinike edhe në aspektin psikologjik. Kështu që ideja është që na duhet seriozisht me kuptu, po them, problemin kyç, ose që të pjesën se si prind, si pjestar që saj shoqërie, na nuk duhet më në ardhë keq në qovë se nuk po them me e kufizu fëmijën në pjesën e gjërave që duhet me i pas, por me i kufizu absolutisht, me i kufizu në qovë se deri tani nuk e kanë kultivu si shprehi familjare të ushqyrit e shëndeshëm, dhe kur se është bërë edhe pak si gogol që ke pjesë ato ushqyrit e shëndeshëm e duhet të ashtë kështu ashtu, më dhënë unë nuk jam kunder as ëmbëlsirave, as lëngjeve që kanë përmbajtje të karbohidrateve ose sheqernave. Do më thënë, nuk jam kundër këtyne, këto janë shumë të nevojshme, sidomos për rritjen e fëmijës, pjesa karbohidrateve, sepse është generatori energjisë dhe na e dim që pa te, nuk mundemi të gjithë persona që kanë studiu për këtë fush, po dhe neve që jemi mundu me studiu përshka këtë organizme tonë, po dhe pjesës profesionale, i bie që duhet me eduku parcialisht. Në momentin që ngjizet fruti, edhe nana ka përgjegjësi, po them, në të gjitha situatat edhe rrethonat e mundshme ka përjashtime, po duhet me u kujdes, sepse që aty është baza e parë, ose mundësia e parë për me e ngjiz një fryt shëndetshëm. Edhe pastaj gjatë gjithë kohës që bebi është brenda trupit, është rëndësishme me pas të gjitha vlerat ushqyse, por
të kontroluar apo themi, sidomos pjesën e karbohidrateve. Edhe zakonisht në këshilla për shembull kur vijnë fëmijët me probleme të ndryshme dhe ti shef që ka problem mbi peshën ose ka tendencë për me zhvilluar obezitet në të ardhmen, na e kemi për detyrë dhe është etik profesionale që duhet me këshillu prindin në çet raport me fëmijën, edhe sikur prindrit e kanë të ndjenjën e fajit në kuptimin që po shif se është duke u rritur, me moshe, humb, i kalon, është do më thënë gjithmon, pavarësisht, sa në mënyrë, sa më të thjesht, unë biles jam shumë direkte nga njerë, e di që mundet me qenë edhe arbitrore, por gjithmonë nisem me intuitën që është e shëndechme, edhe është e domosdoshme për një qenjën e që ati fëmiju. Se të ke fundit barën edhe pasojnë e që asaj dhimbje që ka me ndi fëmiju kure kupton, që apo ndodhë me trupin e vetë e barët familja. Po, të kjo barën dhe përgjithsin kure arin me kuptu fëmiju, të kjo fjalia, në cilën mosh është i gatshëm fëmija ta kuptoj këshillën e prindit, që duhet kemi kujdes në konsumimin e lëngjeve, mund të aprovosh, por jo të bësh shprehi, ose diçka të tilë, po i mora disa fraza që mund të athemi, sepse të cilë e ka mënyrën e vetë të shprejurit, por kur është mosha një fëmije, që ai mund të kuptoj edhe ka kapacitet të logjikoj që ajo është në dëm të ti. Sa më pëlqen mënyra se si e sjell, gjithmonë e ke këtë mirësin dhe dën prap me ullë ndjenjën e fajt në raport me prindrit. Sara mosha është prej si që vije bebja në jetë dhe nuk, kjo është mënyra ma e mirë për ta trajnuar dhe për ta mësuar. Na e dim që janë disa lojet të qajturit të fëmijës dhe një ndërto është edhe e qajtura kur fëmija ka uri. Në momentin që një nën e vëmëndshme po themi diskriminan ose i dalën këto të qajtura, edhe kjo kur vje kjo e qajtura që është me pauza, që është intuita e nënes që e ndinë dhe thët po qanë si me therje, si me ndërprerje, si dhe ka këtë, do me thënë dërprerin e frimarja, se din që është pjesa e të ushqyërit, është i uritur. Dhe asë njerë, pavarësisht ta ushqyët me biberon apo me gji, më thënë nuk duhet me njerë fëmis me ajop ushqimin. Ti e merë pajton, ja shpjegon që ka është ka ndodhë me trupin e ti dhe ja afran ushqimin. Dhe ma ndej ki pauzat shkurta për shëmbull. Nuk e len fëmijun me pi shpejt, mu ngop shpejt edhe mu mbush me ajer, se i bjen që dyfishan, atë pak lukë dvogël që e ka e rritë, dhe qëto është bara kryesore, po të njëtë në kushte dhe letësia ma e ma dhe një nëne edhe një prindi, po them se ka, nuk po dumi përjashtu baba lart për i kësaj pjesë se ka dhe babë që kujdeset për i ardhjes një të fëmis dhe u shqenë dështa me biberon, kështë që ideja është që me pas të qartë këtë pjesë, ma ndej kur fillon fëmiu me u shqy me lukë, më thënë gjithmon është tendenca që me aqit disa pjesë të shqimit në pjatë ose në tavolinë në kohan, me lorë me eksploru për mes dorës dë vetë, sepse i vijë më shishëm, është shkathësi shumë e mirë që e mësën edhe përgaditit për të ardhmen, për mbi të gjitha mësën që për mes këti operacioni, ose këti veprimi, ose si ta quajmë, a i mësën që kjo është veprim edhe logik, nuk është vetëm pjesë që shuan urinë si instiktin bjetesis, dhe veprimi logik është që ti jep kotë trurit, aparatit tënë të të menduarit, që ta koordinoj pjesën e urisë dhe nuk e lenë vetëm instiktive. Edhe unë sha me këqar dhe për thamë shë nana që nana gjyshe, nuk për i përjashtoj kujdestare dado që ju shqenë fëmit me një aparat teknologjisë për para që mundet me qenë celulari ose iPod-i ose kompjuteri ose televizori. Fëmija nuk e ka idenë që ka po hanë. Fëmija nuk e ka idenë pse po hanë, cili vakt është, ma djekë nga njerë dhe kur fëmijët janë të ngopur, vazhdojnë e bëjnë të... Nuk e dalojnë. Jo, vazhdojnë e bëjnë të këtë operacionin e hapin gojen, e gëltisin ushqimin, vetëm me idenë pse e din që janë të gushtëzuar me iPad. Sëpse ju thua që deri sa të përfundojsh ushqimin kime mbajtë,
këtë ndorë dhe mandej ata e rrisin sasinë e ushqimit për shkak të kohës që e kanë me fitu kënaqësinë prej teknologjisë. Dhe çtu bëhet gabimi, ju vetëm trashane, kjo është gabimi pa falshëm, në kuptimin e asaj që fëmia ju vetëm që dyfishon pjesën e ushqimit, po nuk e lidh kënaqësinë që e merr nga të ngrënit, por e kushtëzon negativisht me kënaqësin që e merë nga teknologjia. Dhe mandej gjen në piesën e nuk të nejgjerë po se po, po edhe kjo piesa pri pa rrit të mosha e pubertetit, dhe më thënë 8 deri në 11 vjeç, që ti ke piesën kur mas shumë të fëmijët bëhen obez. Pse ndodhë kjo piesë? Sepse kanë vetë qasje në ushqim, kanë vetë më shumë qasje në teknologji, dhe automatikisht ju aktivizohet që ky aparat i cili i thot që nëse dënë me dyfishu që të kohë që ndrimit në teknologji duesh me ngrënë. E që kjo është fatalitet ndoshta i epokës që përjetojmë. Po, për shembull Ivelin, të rritë, të paktën supozohet ta kenë këtë menaxhimin, nëse është jam duke ngrënë një pjatë pëlqyer për mua, dhe kam idenë që kam nevojë edhe për një pjatë më shumë, dhe kam gjesin si kur nuk jam ngopur taman, dhe nëse një rritur e menaxhon këtë, dhe të mirë, do të më kalojë gjysmore dhe më kalon edhe kjo pjesa e urisë së dytë, po fëmijëve si më au instalu, ta themi, këtë pjesën e menaxhimit, që duhet me prit pak minuta për me të kalu ndjesia e uritjes, edhe pse i duke konsumu mjaftushëm. Në që se kemi bërë që atë procesin para prak që e thash që nga ardhja njët e fëmis, që ja prolongën ushqimin, kjo mësohet. E mëson automatikisht, po edhe nëse ja thua direkt fëmis, nuk i vije si kur e arbitrore, sepse e ka ushtruar, po themin, dërvite këtë instikt të ngrënit. Mirë po, nga njerë ka dhe rëthona të tila, që ndoshta një nën nuk ka mund me përcjell këtë, dhe nuk është që është gabim fatal edhe tashmë nuk është i përmirësushëm, gjithmonë ka mundësi për me përmirësu sjelljen tonë në raport me fëmijën. Marrëdhënia jonë me ushqimin është pasqyra e bazë, edhe është pjesa kryesore që fëmijët e përcjellin tutje në jetë. Nëse kanë prindër ose kujdestar, varësisht me cilët kalojnë kohë më shumë, personat të cilët hajnë emocionalisht, pra dhe më thënë, e kanë djenjen që kanë nevoj me ngrënë, sepse nuk janë diçka në regull me vetën e tyre. Së na e dim që bazë se princip i shkarkimit hormonit lumëturis është ushqimi, janë gjëra që na pëlqejnë për t'i ngrënë. Dhe në momentin që na i hajmë ato, edhe e ndim që të farë knasin, shkarkohet që kjo hormon, atëre imaginoni se kjo bëhet me automatizëm, edhe në qëfë se nuk e din, njerëzit shkencërisht që ka i bie, kanë të mësuar në mënyrë naturale, edhe është shumë fështirë, për shambull, të thush një fëmije cili ka predispozit për të qenë në qëfë se ma lejënve për këthy bukfalisht, person që aha në bazë emocionale, a i lumëturohet, dhe tash kur ja ndalë ushqimin ti, të më thënë, duke ja cënu një lumëturit vogël, ka rëshi lumëturis ma të madhe që kish me pas në të ardhme, në përshkak shëndetit mirë, po fëmija nuk e kuptan, varsisht nga mosha. Po them, sa ma herët që bisedohet, edhe kufizohet porcioni, kër e shef që fëmija ka tendencë me rrit lukëthin, i bie që ti edhe vetë në qatë kohë, e përgjysmon për shëmbull pjesën e ushqimit, edhe zakonisht ke tendenca që të ngrënit mos me qenë për mes formave tjera të zbavitjes, po me qenë vetëm të ngrën. Me thënë, zakonisht duhet me ullën tryez, me u shëqru me familjarë të tjerë kër hanë, me ju mësu regulatet të ngrënit për shambull, pjesat që sa ma shumë për tyve të ushqimi, qa që ma i shëndeshëm bëhet, që duhet me u ngrën, me gojë mbyllur, jo me gojë hapur për me marrë dhe ajer, që ju me njerë pas shujtës kryesore me marrë karbohidratet, kjo është edhe zakonioni, masi e përfundojmë ushqimin me njerë karbohidratet, du me thënë, këtu me pak kujdes në veprime tona karshi ushqimit, mundemi me zhvillu shkathësit jashtë zakonshme të fëmijët.
ma mirë është me u lëndu një fëmi duke ja shpjeguar që porcioni i madh, sasia e dy feshte ëmbëlsirës ose hamburgerit ose e pizzës ose e ushqimet ma të shëndat që mbot gjellës me perime, mundet me u këthy në diska që është e rrezikshme tutje. Kështu që i bie që na duhet me fol prej ardhjes në jetë fëmis për me bo një shprehit mirë. Në qëfë se këta nuk i kemi bo, atëhere që nga mosha kër fëmija fillon me kuptu marrëdhënien me ushqimin, që është mosha 2 vjeç e gjys 3, ku fëmiu nuk jeton më në simbioz me nanën ose me kujdestarin. Më thënë, ka zhvilluar shkatësitë të ngrënit me dorën e ti, si ke fëmi, për shembull, kër edhe janë shumë të lezeqëm, kër ja ndërprin, për shembull, ose ja u merë një diçka që janë duke e ngrën, ata përfundojnë lot, protestojnë, edhe instikti i prindit është, mi andoj që atë dhimbje mi asgjot ushqimin. Jo, atë dhimbje mundesh mi andoj me një përqafem, me një, leta themi, me një filxhan të vogël me ujë, me një filxhan të vogël me qaj pa sheqer, me një frut, me ja zavëncu, ose me gjysme në një fruti, ose një të katërte në një fruti, varsesht nga trupi. Mos u bëni sentimental në këtë pikë, sepse nuk i ndihmoni fëmijët. Për kundrazi, në të ardhmen pastaj, dëmtoni marrëdhënien që është bazë, e marrëdhënie e mirë me prindin, sepse tek e fundit na e dim që akuzat për ushqimin dhe pak nacit vinë në tek nëna. Jam e sigur që krejt gjyshet që po të ndjekin momentalisht, janë të thonë e qysh me lanë unë të mina. Pikrisht është që kjo pytja. Nuk është unë nëse një fëmi 2 vjeç e gjys e hanë një të katërt të në pjatës. Po themi kur është fëmi shëndechëm, se ti shef prind që dhe me zori ushqen, edhe kjo është dëdhunë. Më falni që për e them, për e kam për detyr me e thënë, është dëdhunë edhe është dëdhunë shumë e rrezikshme, sepse ti po i fut në organizëm, diçka kur fëmija nuk e ka të nevojshme, po edhe vetëm në raste kur është smut, kjo i lëngu i supës e këto tjerat, protestan, këto janë diçka tjetër, mirë po në rrethana normale, për shembull ti shef, i ke marru një porcion, fëmija e sjell kokën e mbyll gojen, na themi edhe dy lugë të fundit i ka e po ja japim. Kjo qëtu është baza ose predispozita kyqe për me shkaktu obezitet në të ardhmen. Kemi edhe shumë raste për shembull në momentin që shtrohet tavolina e bukës edhe afrohen të gjithë, si që përmendë është mirë me imsu fëmijët me hangër bukën bashkë të gjithë. Po, mirë po, normalisht ka raste edhe kur fëmijës nuk i dalon shujta nga të rriturit. Edhe ndoshta qysh dhe tishte lehte menagjushme situatat kur fëmijët i kërkojnë shujta të tyre të preferuara e jo ushqimin ndoshta që sërbohet ose a duhet të jetë e kundër ta? Shëndrit vesh nuk duhet me bo kompromis. Në shta po t'ingloj arbitrare, po nuk duhet me bo kompromis. Vazhdojnë gjyshet me t'kritiku, vazhdojnë. Për këto edhe promovoj familjen bërthamore i ashtë zakon e shumë. Gjyshet janë personat më doshën, më të mirë që i kemi në shtëpit tona. Lumë krejt ata që i kanë. Sakt, janë njerës të pas zëvëndësushëm në ciklin e jetës së një fëmiu, po duhet me qëndru të pjesa njëherë mujtë me maru që atë pitën shumë të mirë që kretë na e pëlqejmë, po jo me të pru, jo me ndërhy në pjesën ku prindrit sakt, ku prindrit vendusin regulat qartat të ushqyerit. Sepse nuk është fëmi më i shëndetshëm, ose privilegji që ja bënë në trujez që e thatë ju, për kundra zimë mësën mës me i përcjellë regulat, mës me undi pjesë e familjes, po si kur i vequar në kuptimin qëfar dë qoftë, pëllë të ushqimit e dëtyrave dhe të lojave tjera, prandaj po themë, gjithmonë edhe porcionet e të rriturve duhet me shku nga zvoglimi, edhe porcionet e fëmijëve duhet me shku nga përgjysmimi. Edhe kjo mas bukri, që për mu harmonizu me u duk e ngjashme në pjatë, e bën servimi i ushqimet. Për shembull, përderi sa në pjatën e të rriturit, po themi po e marrë një shembull, orizin ose patatet i vendos grumbull, në pjatën e fëmijëve të shtrin. Edhe, dhe më thënë,
është ma shtrim optik, pa. Por që funksionan shumë mirë. Mm-hmm. Mirë, Belin, dhe teorikisht e kuptova dhe është shumë e mirë prindrit e rinë, shpresoj shumë që me gjithë përditësimet që ndodhe në shoqëri, gjithë kun ku ledzojmë mund t'i kenë me praktiket gjitha këto regula që nga femirie hesh me ti mësojmë fëmijet, po hajde të ndalim i pak të një realitet që deshtëm s'deshtëm është prezent. Edhe pak mund të gjejmë prind të cilët nga dashuria e madhe, nga roli i përgjegjësisë që kanë, nga dhimbja, nga ajo sensitiviteti që ndjenë, i shkelin këto rregulla, i plotësojnë dëshirat dhe gjitha kërkesat, edhe kur qajnë, edhe kur protestojnë, edhe nuk e kanë këtë praktikën që sapo na e spjegove që është shumë e mirë. Po i kanë fëmijët që nuk i kanë mësuar dhe janë në moshën pubertete dhe po përballen me një mbipesh. Në këtë rast, prindi, nona dhe babi, babaje, si duhet i thonë fëmijës, kjo është pjesa që dhe të hash, ka që është për ty? A është e dhimshme? A kemi të drejt edhe morale? Tja u bëjmë një porcion të vogël për shkak të mbi peshës që ka. Të drejt kemi, sepse jemi përgjegj për shëndetin e tyre, absolutisht e drejt a është e prindit, duhet me punu shumë, me fol shumë, me shpjegu pse nuk duhet me urrit porcionet, pse obeziteti është i rrezikshëm, pse je në kufi të obezitetit, çka do me thënë me qenë mbi peshë dhe mja shpjegu, thënë vështërsi me lëviz, vështërsi me ungov me aer, problemet qëndruar të ullur, për shumbull se ka mundësi shumë të madhe me u dëmtu shtylla kurrizore, me u kru supet, me pas dhimbje të qafës, më thënë të gjitha këto probleme, t'ja shpjegon fëmijës, se zakonisht fëmijët që kanë mbi peshë e ndjejnë këtë, e ndjejnë për shembull në kyçe, e ndjejnë në pjesën e lëvizjes, sepse nuk e kanë kondicionin e duhur e tjera e tjera. Po nga njerë ki edhe fëmi obes që kanë kondicion, vrapojnë për shembull e tjera e tjera, edhe zakonisht prindrit arsyetohen të kjo pjesa që shifë se kjo shumë i lëvizshëm, ka shumë energji dhe ndoshta mja përgjysmu shujtën e ushqimit na ja ulim këtë lëvizje. Jo, për kundra zindi mon me shkri sasin e dhjomit që ka në trup, për kundrejt pjesës që me ndërtu muskujt mirë, edhe nuk janë të lumtur fëmijët që janë mbi peshë dhe obez, nuk janë fëmijë lumtur sepse janë pre e ngacmime më pas parë në vende publike ose në vende të shkollës. Zakonisht nuk dojnë me shoqëru nanat për me u ble rroba, se e kanë shumë cikleç me pjesën me u vesh dhe me u gjvesh, se të pjesa stomakut nuk ju përthekon për shembull pantolonet ose fustanat për moshën e tyre, dhe gjithmonë duhet me intervenu ose duhet me kërku po themi numër shumë më të madh, sakt, edhe te sektori i të rriturve madje. Dhe kjo mandej bën fëmijë të kenë turp, edhe nga çka ndjenje turpit mandej kanë tendencë për me ngrën fshehurazi, që në të ardhmen prapë është një predispozit për një çrregullim të ngrënë, që quhet bulimia. E abuzojnë me ushqime në mënyrë, sepse e shofin një detektor shumë sofistikuar, nuk ka fëmijë më të mençur se këta që po i rrisim që të gjenerat. Do të thënë mençuria atyre te i kalon. Te i kalon edhe analizën edhe pritshmëritë. Po edhe pritshmëritë, po edhe mënyrën se si prindi e sheh këtë pjesë. Dhe ata i manipulojnë veten e tyre dhe prindin emocionalisht. Hajnë pa kontroll edhe mandej në fund thonë po shef se ju më keni dhënë me hongër, se unë atëherë s'kam ditë çka kam bë. E mira është që me majtë ushqimet shëndeshme, kur ka fëmi për predispozita me obezitet ose mbi pesh. Dhe më thënë, mjau largu qëto snacks, në thoi za zomrat e pashëndeshme, qokoladat, croissantat, qipsat, etjera, etjera, mjau zëvëncu me fruta, me perime, me lëngje që i marojnë vetë, edhe miftu ata mu bo pjesë marsë në shqem. Se kur e shofin një tigan, që është djegi ndyra për me u gatu, për shembul një diçka e pashëndechme, një farë mënyre kryot edhe një farë vëdia atë. Nga njerë edhe i rritim, po në qëto raste, të dyja bashk e bëjnë diferencën. Po, isha këthy, se moti së pas në pas më safir, shëndrit, ta që e bo koleg, shumë së në cicin e fizioterapeutit, ka shumë rëndësi me editë edhe përshikusit, kretë kjo që ka e shpjegoj i Belinda, këta fëmi kanë problem pastaj edhe me dhimbje shpine. A rekomandohet të luajnë futbol, ose të bëjnë vrap, ose a mund të lëndun? Aktivitetet sportive, po. Pa tjetër që po, aktivitetet sportive është qelësi ndoshta për një shëndet
gjatë më të mirë fillt, si, jo vetëm të fëmijët, por edhe të rriturit, në qoftë se fëmijët psojnë obezitet, le të themi, na presin shumë probleme duke filluar nga shputat, të gjojt, kompliku edhe shtylla kurrizore. Nëse neve nga obeziteti kemi shputa të rrafshta, atëherë vjen deri te ajo lakesa që ne e thirrim në gjuhë mjekësore pelvic tilt, thirret lakesa e komplikut që fillon ta devijoj shtyllën kurrizore dhe më pas të shkojmë në një skolioz, edhe kështu që krejta e struktura ashtrore apo e skeletit devijon nga ajo përfilja e rregullit të organizmit që do të thotë gjithçka duhet të jetë në një vijë. Po. E kjo vjen krejt prej obezitetit. A çfarë duhet të ndërmarrin prindrit? Nëse i kanë fëmijë të cilët po tentojnë t'ia reduktojnë ushqimet, a duhet patjetër edhe te fizioterapeuti me u lajmëruar, me u konsultuar? Është e vërtetë në qoftë se fëmijët vetëm se janë të le të themi diagnostikuar me obezitet, sepse cilësohet si sëmundje. Gjithsesi është mirë një konsult me fizioterapeutin që të shoh parametrat fizik. Njëherit është edhe një lëvizje shumë e thjeshtë që unë e kisha demonstruar. Sara se është shumë e lehtë për me diagnostiku një fëmijë në qoftë se ka, po e vendosin gjep kështu. Në qoftë se një fëmijë ka probleme me shtyllën kurrizore dhe ne lehtësisht mundemi me pa me sy, por mundemi me bë këtë test ku i shtrim të dy shuplaka drejt shputave të këmbëve. Nëse njëra është më poshtë, nëse në këtë pozicion. Nëse kamera është kamera ishte. Okej, çfarë dëni? Ha? Atëherë kemi të bëjmë me një devijim të shtyllës kurrizore. Unë e bëna shumë të theksuar, mirë po ajo mund të jetë një devijim. Një devijim i trashë sa gjatësisë së gishtit, gjerësisë, më falni. Duhet një lajmërim urgjent fillimisht të ortopedit që ta diagnostikoj sakt. Në qoftë se kemi të bëjmë me një lakes të shtyllës kurrizore, e pas taj vjen edhe të matja e shkallës së lakesës. Në qoftë se ajo është në shkallë të vogla, gjithsesi trajtohet te fizioterapeuti, po në qoftë se kjo shkallë është shumë e devijuar, atëherë është mënyra e korsetit. Në qoftë se e kalon shkallën e dytë, pra mbi 40 shkallë, atëherë janë parametrat kirurgjik që ndërmjetën me rastin, por gjithsesi ne nuk do të kur vjen puna për të parametrat e shkallës së tretë, ajo është e vlefshme, e shikueshme edhe me sy, pra vrehet fëmia. Ideja është që të vrejet në suazat para, ku devion. Po, këshilla kryesore për mendimin tim të fëmijet me obezitet, është që ti kontrolon shputat. Edhe patikat që mbathin, sepse ka shumë rëndësi, sepse nga aty fillon të deformimi i shtyllës kurrizore. Edhe një fakt shumë interesant, sepse... Për shtas pas natyrma, të po. Për shem, në shove. Është edhe një fakt shumë i rëndësishëm që lidhet me osteopatin, që është kafshimi. Në qoftë se kafshimi nuk e kemi të duhur, edhe nga ana e sipër me lokomotore mund të devijojmë shtyllën kurrizore. Kështu që është një studim shumë i fundit të cilin do të kujdesim që ta postojmë te portali jonë, sepse është shumë e rëndësishme për prindrit që me ditë në qoftë se edhe lehtësisht është e dallueshme në qoftë se fëmijët nuk kanë kafshim të duhur, po mund të devijoj në pozicionimin e qafës edhe nga aty tani është krejt e lidhur. Është shumë interesante që funksionon, por në momentin që nuk kemi fëmijë me obezitet, por si preventiv, si mas preventive, unë ju kisha sugjeru sportin, futbolin, gjithçka tjetër aktivitet fizik, që quhet, edhe noti gjithsesi. Këtu duna me shtu pa tjetër nga studimet e fundit që kam lexuar, unë besoj që ato ndryshojnë dhe përditësojnë, por kombinimi i aktivitetit fizik dhe konsumimi konstant i përditëshëm i karbohidrateve të tepërta është shumë i kesht, ta themi me një fjalë shumë popullore, sepse një kombinim i aktivitetit fizik në kombinim me ushqime me karbohidrate të plota e stimulon shtimin e peshës. Madje këtë e përdorin të gjithë trajnerët për ata që dëshirojnë të shtojnë peshë janë nën peshë. Domethënë duhet kemi shumë kujdes që fëmijëve t'ju japim ushqime që kanë edhe përmbajtje të proteinave dhe fibrave po ashtu. Ama këto duhet gjithsesi të jenë të balancuara, sepse edhe fëmijët kanë nevojë për karbohidrate, kanë nevojë për yndyrë. Po, thjesht që në qoftë se është fëmija obez, gjithsesi mëse miri do e bënd të nutricionisti atë pjesën e ti, mirë po pa dyshim që gjithë shka
hyn në organizmin e fëmijës duhet të balancuar, sidomos me sheqerna, me yndyrna, me kripra, me minerale, me gjithçka tjetër. Evelin, me që jemi në minutat e fundit fare të bisedes, do doja shumë për fëmijët, sepse kalon në një fazë të pubertetit, disa të hershëm, disa në kohë, disa edhe më të vonshëm, por ushqimi është ai mbështetja morale kryesore e tyre në një fazat të ndryshme kritike, qoftë gjatë kohës kur kanë provime, qoftë gjatë kohës kur kanë ndonjë stres në shoqëri që e përmendi që janë prej bullizimeve të shumta, a duhet t'ja undalim, a duhet të kemi format shpjegimit, apo t'i lëmë të hanë, sepse ajo është të përmbushja. I rekomandaj më të na shohin gjyshet. Dëgjom, preferohet ose është e rrugës me mësu. Në që se nuk e ka marrë këtë mësim, duhet me sankcionu të këpjesa e të ushqyërit. Po besoj që të pjesa e studimeve kur janë, ata e kanë kuptu tashmë cila është marrëdhënia atyre me ushqimin. Të pjesa e shkollës mesme, ma mirë është me i ftu fëmit, me dojnë me bo një shëtitje, me bo një gjiro me bicikletë, ose me bo një vrap, ose qëfar do qoftë, se sa me gjithë knajsi për mes ushqimit, se ka forma tjera, pa fond të këpjesa e stimulimit të pjesës e kënaqësis, ju vetëm për mes ushqimit, ma dje është shumë e rrezikshme nëse ushqimi bëhet i vetëm i bërim i kënaqësis për gjatë jetës një fëmijë ose një adoleshente. Nëse vjen të pika që nuk kemi ndërmarë masa, s'kemi bërë kur gjë në kontinuitet, tash jemi para një akti, fëmija është në kufit obezitetit ose është mbi pesh, duhet mu konsultu me u kufizu pjesa e ushqimit, ju me u kufizu pjesa e aspektit të nutricioneve, ato jenë të domosdoshme, por në qoftë se për moshën, se gjithë mund duhet me u pas parasysh gjatësia pesha që është, edhe duhet me u bo këto analizat me po cilat jenë vitaminat që i ka me deficiencë, ose mineralet, ose qëfar dhe qoftë, testet e intolerancës e tjera, tjera të gjitha, edhe duhet me u ndërmarë masa në mënyrë besa nga njerë dhe arbitrore. A është e letë, nuk është e letë, a është e domosdoshme, a është e domosdoshme, ma mirë është me endal një obezitet kronik, që shkaktojnë mas pari depresionit, dhe ma dhe i bësh i varën për varnave, bësh i varën për pjesës tjetër, e dim që gjithë smundin aspektin psikologik është ciklik, ndërsa në që se intervenuat herët të pjesa e obezitetit, taj mundet mos me qenë ciklik. Mundet me marrë një vedije, edhe një mësim të jashtë zakonshëm, që përgjatë ciklit tjetës vetë, fëmija mos me abuzu ma me ushqim, edhe mos me abuzu me asgjë tjetër. Sepse abuzimi me ushqim është forma ma e letë, është në aspektin sociale akseptuar, por në të njëjtën kohë është ma e rrezikshme edhe predispozitat për me abuzu me gjëra tjera, ma ndjen shumë atë mdoja. Kam pyetjen e fundit, sepse kemi kalu kohën, dim t'i ledhatojmë, fëmijet me fjallë ledhatuse, më duhet me parafrazu ma dje disa prej tyne, sepse mendoj që ose mund t'jenë bullizuse kër i studionë në vete, ose mund t'jenë stimuluse që ata të vazhdojnë si diçka gjesti mirë, kër i themi o, po duke është si të lombë, ose a i bukur je, ose a mirë po të rinë kjo majica, si me konë majica jam, e parafrazime tjera, të cilat nështëta nuk janë bullizime direkte, po për disa mund të ndikojnë nëse i analizojnë, për disa mund të stimulojnë të duke në halamë të shëndosh, sepse kështu jam e i lezetëshëm. Ka shumë fjallë tjera të bukra dhe të mira që duhet me përdorë, po ju me asëcu me ushqimin, ta ha faqen, ta ha këta, ta ha barkun, prej fëmive, prej dvegjel, e tjera, e tjera, po duke është si kështëja, si është pjesë krasi more që si shdosh me egzistu e heshën fjallurin tonë. Po njëherit që nuk është të shëndosh, po se po, po dhe është në një farë mënyre cënim e integritetit tjetërit, kërë e thirë me emna tjerë që nuk i ka, asocimet ose qëto krasimet prapjën të dëmshme, të pashëndechme. Ose kur themi logaritë për dy pjatë a fëmijën tem, sepse... Po, se hanë shumë. A e stimulojnë? E stimulojnë, ja legalizën i sielje të papërshtashme, se me hangër shumë është sielje papërshtashme, nuk është sielje përshtashme. Me hangër sa ki nevoj, është sielje mirë, është sielje për sociale. Më thënë, në një farë mënyre, me lëndu vetën, nuk është për mes me pre ose me... Godit kokën me qëllemë ose... Me bodit shka tjetë, po dhe me hangë
hunger pa kontrol është në një farë mënyrë me e dëmtu vetën. Pse marrëdhëniet me ushqimin prej, le të themi, prej epokave më primitive të mundshme kanë qenë se është pjesë e mbijetesës, por tash, në epokën që përjetojmë, duhet më mësu me jetu mirë, shëndetshëm, edhe mos me aktivizu instiktin e mbijetesës. Se në qëfë se aktivizuat instiktin e mbijetesës, na si qenje humane, të gjithë na, pa dalem fëmijet të rritur, kemi tendenca me depozitu ushqim, sepse kjo është efekti i mbijetesës, që mos me aktivizu qatë trurin primitiv, me deponu ushqime brenda, se në këtë formë deponujmë dhjomin e shëndoshme. Kishtë qenë mirë me u eduku, edhe me i përcjell vetë këto, ose me prediku diçka, me thonë mos ha, se është e pashëndeshme çokolada, mos e pik Coca-Cola, mos e bëj këtë, dhe të njëjtën kohë ti e ul para televizorit e po i bën të gjitha njëta, do më thënë kjo i bie që udhëheqja ose shëmbulli ose predikimi duhet me ndisë prej nesh, e mandej me u mundu me e mbajt e fëmijët. Po, sepse gjithmonë thuhet që fëmijët më shumë e marrin shëmbullin e prindit se sa këshillën e prindit, sa. Që duhet kemi shumë kujdes. Ibelin, faleminderit shumë për çdo herë dhe gatishmërinë që kemi qenë pjesë e familje. Faleminderit, faleminderit, knaqsi. Faleminderit Shëndret. Jo, po vazhdojmë. Po vazhdojmë, kemi edhe mysafirën dhe pjesën e fundit të emisionit që medialisht jemi përkras të Race for the Cure Kosova. Komuna e Prishtinës së bashku me Renesancën edhe këtë vit kanë organizuar me aktivitete të shumta. Ne do të munduemi çdo javë nga një prej aktiviteteve që Race for the Cure Kosova ka bërë gjatë javës me i përcjellë dhe me tregu tek shikuesit. Sot e kemi klubin Alpin Prishtina. Bo, dhe kemi... është Kristian Gashi i cili do të vijë dhe do të na flasë për mënyrën se si ata po e menaxhojnë këtë kampanjë dhe realisht janë bë pjesë të kampanjës së Komunës së Prishtinës e cila në patronatin e drejtorisë së shëndetësisë, po e organizojnë Race for the Cure Kosova që është kampanjë për ndërgjësimin e kancerit të gjirit.